Dhe spaku nuk do të ndikohet nga kjo gjyqi politik, le të themi. Tani emocionalisht, ora për të qenë konkret, do më thonë, të shi emocionalisht, çdo prokuror nuk ndihet mirë ku merë sulme nga liderat politik për punën që bënë, emocionalisht po them. Por në pikpamit të punës, prokurorët jam su, prokurorët hetojnë bandit, kriminel, e kupton. Tani po prekje me durë të tuja dhe ne kemi prek zyrtar të lartë. E rëndësishme është që prokurorët janë të qetë, kur punojnë me prova, e kupton që vëm për para drejtësis një zyrtar me prova, nuk ndikon shumë kjo lufta politike që mund t'i vi. Se luftën politike, politikanët e kanë me njëri tjetër, dhe tani spaku është mjeti, e kupton, përdoret mjeti në rasin konkret që është spaku. Nuk e shof që mund ndikoj kjo puna spaku. Nuk e shikon, zoti Ajdari, që mund të ndikoj të këpune e spaku, zoti Zhej, kësun që vjen nga politika. Zoti Ajdari shuat për optimizmin e ti, nuk doja të quaja konformizm, për optimizm për qua. Mendoj që të qëndrojmë asaj që tha ambasadori amerikan, pra që sepse si të mod, drejtësia anglosaksonë të tota amerikanë dhe angleze, por edhe në vëndet të shpillura, politika në që të dojë niveli, që kërëtar partije në pushtet, qofë në opozit, vetëm kur është i shantazhuar nga drejtësia, e i sulmon atë, apo e kërcenon atë, apo e vë atë në bankën e të akuzuarve. Pra të vësh ti politikani, gjyqtarin, prokurorin, hetusin, në bankën e të akuzuarve, së mos të këtëra spakun, sëpse tjerët i ka kalojnë procesin e vetingun dhe mund tjenë dhe në bankën e të akuzuarit, por aman, në momentin që kanë kaluar vetingun, në momentin që janë kursituar si prokurori speciale, ti vësh në bankën e të akuzuarit, ti s'ka si lojtë të drejte, nuk e asëlojë drejte dhe ti që rodit opinionin publik shqiptarë dhe ti e ndanë atë. E ndanë dhe e bënë partjake. Pra, ti akuzonë në mënyrën direkte, spakon, që ti po bënë politikë. Pra, në radhën e veprimeve e tua, ka diçka që nuk shkon, nuk ka baraz peshim, nuk ka baraz lakësi, por ka tendencë. Në momentin që futet ky virus interpretativ në vëndjen e shqiptarëve, që spaku është tani duke sulmuar majorancët, duke na sulmuar në socialistët, duke lënë më një anë dëmat e Berishës, nuk po nga smonë opozitën, po na sulmonë neve. Pra në atë moment, krijohet një çad në radhë parë opinioni publik më shtetës në spagut, e dyta politizohet opinioni publik, e treta dopsohet forca impaktuese që spaku ka në Shqipëri, pra që sepse data njerëz janë, e blenë bukën në një dyqan në njësë të tjerë, bënë pazaret e tyre, shkojnë bëjnë pushimet e tyre, pra tani nuk jetojnë në Marës, jetojnë në Shqipëri, dhe pavarësisht sa të mbrojtur janë, pavarësisht sa të pandikushëm janë, pavarësisht sa të formuar që janë, gjithmonë kanë shumë pika kontakti me opinionin publik dhe me zgjatimet e pushtetit dhe të njerëzve të pushtetshëm në këtë vend. Prandaj mendoj që duhet vendosur një linjë demarkacione e qartë. Pak të ne që merim me këtë punë, do të ndajmë shabi nga shqeqeri, ne e gazetarët, opinionistët, për thënë që tonë taqë, mos prek, mos e prek spako, mos e sulmo, pra syrë sepse bërë një thjesht një dëm periferik, por një bërë një dëm me një peshë komtare, sepse për fatë keq, e vetë një mënyrë katarsis si që ka shoqëria shqiptare, për fatë keq, se do të bënd të një vetë pastrim politika, ha? Të vërtet të mburet kërëminës e thotë që shkëllë se ne e i kam thënë, po pa dhe pume drejtësisë, shkoj gjenjë avokatë. Që do më thënë e? Pse, ti s'ke veshë? Së të buloj unë, do të? Ti njo, për këte kuptohë, ti nuk e veshë të digjosh, nuk e si u të shikosh, nuk e informacion ti të dorës parën për mi gjëja që nuk shkojnë, në se unë thëtë të ja besim. Ma mënë që ti është përdronë besimin, pasaj shkoj gjenjë avokatë. Mirë, këte mirë ka, se ka keqë, se kur e thote për parë mikrofonit, e kuptonin e tani që sa seriozisht e kam, jetë, por, ti mund të dalë shpara. Edhe këte tha, ta ne tha e kemi gjithu, ta e kemi identifikuar një krye bashkak të korruptuar. Dhe gjithë e identifikuar për kë ishte. Pra prapë përcaktoj që ne, du më thënë, bëjmë agendën e spakut, në këtë moment zhbën agendën prioritari që ata vetë njerëzit e spakut, pra një ata të super zgjedhur që janë aty, kanë përcaktuar si radhë puna. Kjo është për të kryuar tym, mjergull,
dhe nuk ka gjithë mirë, nuk se gjithë mirë, thëmon. Po, dhe unë të doja të arisilim në vëmëndi edhe njerë atë që deklaroj Rama, qofë në Asamblen Parlamentarit Partisë Socialiste, po edhe më pas në...